Bashkëshorti masakron me Sqepar gruan e ti në fshatin pluk të lushnjes. Ky ka qenë fundi i tragjik i 51 vjeqares Natasha Kazanji, e cila u qëllua për vdekin nga buri i saj, tajar Kazanji 55 vjeq, pas konflikteve të vazhdueshme dhe gjelozisë të tinda gruas. Familiarët e viktimës duke refuzuar të flasin rëtë njarjes, thonë se nuk kanë djenim bishkaqet e këti krimi. Nuk e djenim, ka kusë e si. Po, prezim për ti bërë në dërimit e presim të mëroj një këllit me procesit e tijë, ta mëroj të qërën shpi për të sëmoni në fundit. Me njëherë pas në gjarës i krimit është vedorzuar në polici, duke e rëfyër se ishte a i që e goditi bashkëshorten mes që partë. Me duke të ishte përgatitur për të përbalu me dënimin për krimin e kryer, pasi në dorë në bandë një qandë, me esendet personale që do t'i nevoj i të në burg. 55 vjeqari u ka thënë uniformave blu se e vrau bashkëshorten e ti dhe se trupi i saj gjendej në banesën e vajzës së saj, aty ku ndodhi krimi. Natasha ishte bashkëshortja e dytë e 55 vjeqarit, e kishin rrët një vit që ishin martuar dhe e jetoni në shtëpine 55 vjeqarit në fshatin plug. Mes bashkëshortve ka pasur konfliktet e vazhdueshme, pasi 55 vjeqari kaloj banesën në pronsit të grua së ti dhe ajo i kërkonte ati të largohin nga shtëpia. Konfliktet kanë vijuar edhe disa orë para krimit, kur pas debateve 51 vjeqarja Natasha Kazanji u largua për në banesën e vajzës e saj, por i rrituar 55 vjeqarje ndoqja të nga pas dhe e goditi mes që par, duke e lën të vdekur.